Pas vendimit të Komitetit Teknik të Ekspertëve, rektori Universitetit të Tiranës, Artan Hoxha, thotë se studentët do të kenë mundësi që të zhvillojnë dy javë konsultime në auditore para nisjes së sezonit të provimeve. Komiteti Ekspertëve nga një universitet, nga institucionet arsimit lartë të mbyllura për auditor, ka lënë mundësin që të futemi në një dy javësh konsultime me studentët dhe për të mbyllur disa procese akademike si që janë praktikat e studentëve dhe disa procese cilat e kërkojnë komunikimin pedagog-student në auditorë ose në ambjente tjera ku zhvillohen laboratore e me radhë. Hoxha tregon se ende nuk ka një vendimarrje, por provimet do të zhvillohen të kombinuara, por ashtu si dhe në semestrin e parë, pjesa më e madhe do të jenë online. Brenda kësaj jave ne do përcaktojmë, nuk kemi marrë një vendim, do përcaktojmë se si do hecim më tej, por duke marrë parasysh eksperiencën e semestrit të parë, të njëjtin ushtrim kemi bërë dhe Universiteti i Tiranës megjithëse e kishte të mundur auditorin me ato kufizime, praktikisht mbi 90% të provimeve të semestrit të parë i zhvillojnë nëpërmjet sistemit Teams, pra në distancë me studentët. Mendoj që edhe vendimarrja që do vi më pas do jetë pak a shumë ajo e semestrit të parë. Rektori sqaron se pedagogëve u shkërkuar që të kenë kujdes me penalitetet për studentët. Ajo që ne u kemi thënë pedagogëve në semestrin e parë është që të kenë kujdes me penalitetet me studentët, duke patur parasysh situatën në cilën u zhvillua ky vit akademik. Besoj se i njëjti mirë kuptim do jetë edhe për semestrin e dytë. Mbi 70% e stafeve akademike janë vaksinuar dhe ndihen më të sigurt përballë COVID-19.